Nëse kanë kaluar 10 ditë tashmë që nga regjistrimi i ngjarjes dhe dyshimet që policia kishte për këtë ngjarje të rëndë se kishte të bënte me një vrasje, ende nuk janë gjetur materialet, provat që do të mund të ndihmojnë kështu në zbardhjet e mëtejshme të ngjarjes së rëndë. Unë dua të theksoj në fakt se të pak të në referuar asaj, sepse është pak çështje sensitive dhe nuk dua të gabojmë në ato që përcjellim tek ju. Gjithsesi, ato që kanë bërë të ditur diskutimet e shumta që unë kam pasur me fshinjtë të tyre, edhe vajza e madhe e shtëpisë, e cila ishte e martuar në Laç, ishte martuar pa dëshirën e saj, pikërisht në këtë zonë, për nga dhe ata kishin në fakt origjinën, megjithse ishin lindur e rritur në Shenavlash të Durrësit. Duket se ka qenë duke u përsëritur e njëjtë histori, duke marrë parasysh këtë ngjarje të ndodhur më herë. Tashmë e arrestuara ka menduar se zgjidhjen e vet me ato të vrasjes së babait. Megjithatë, ka ende dyshime të policisë, 19 vjeç mund të jetë ndihmuar edhe nga vëllezërit e saj, ndoshta njëri prej tyre apo edhe mamaja, të cilët sot tashmë janë të shoqëruar dhe po hetohet për të mësuar kështu nëse kemi të përfshirë të tjerë. Duke marrë parasysh se kemi të bëjmë me një 19 vjeçare, duke marrë parasysh dhe fizikun e saj, e tham dhe më herët, ajo nuk mund ta ketë kryer e vetme këtë krim, kështu ka dyshimet grupi hetimor dhe prandaj po punohet në këtë drejtim. Gjithsesi, kemi mundur të mësojmë trimin ton këtu edhe detajet e tjera dhe kemi mundur të sigurojmë gjithashtu edhe dëshmi nga të afërm të cilët kanë folur për mediat pas interesimit lidhur me ngjarjen dhe unë pak të ndishti atë se çfarë ata kanë thënë lidhur me dinamikën e ngjarjes së rënd dhe njohuritë që ata kanë mbi këtë ngjarje.